Dini ju një bo pjesa jonë e dhimës shpirtrore, për të nëndimuar dhe për të bërë pasqyrën e realitetit faktike. Sepse Bërxulli dihet që është një vend shumë i bukur, këtë bukuria ka dhonë natyra dhe Allahu, por është tepër i lakmushëm, sepse është në zonë industriale. Por Bërxullë që të gjeti në tre pjesë të ndau mbreti, të ndau mbreti e u bëne shumë i lakmi, por që Suxhuku që përdohet në Kosovë. A, moj Balluke, sa qefe ke, Suxhuku në bukur për vete do. Po poplin e shkret, pse letë mirë e alen në mjerim dhe në therë, i cilje ky popull pra po jep shpirtin dhe po jep sakrificën më të madhe, ka 7 muaj që ne i bëjmë thirrje shtetit, nuk pranojnë të vinë ato që kanë unaza, që kanë bizylyqe, orat bukrat, kushtushme, se e kanë përturpturin me popullin. Por mos të harrojnë se do të vinë kërkojnë për votën. Dhe turpin më i madhi deputetit, i cili ai merë votën e këti poplit dhe atë e shfrytëzon, e huvë, më fali për shprejen, nuk mund të them dot. Atë votë po se poplit është tepër në gjeshëm. Por amu, kemi një president, shqyqyr që e kina që të majat vend, vetëm për dane i dekorat, se për gjonët tjera rrat. Por kryeministri që i nderuar, në avion me qadere, me dysheke, me sfrutjer, luksos, po ne shkreti që përpita në për tokë, nuk kemi buk të hamas me djathë. Ju falem derit medjet, jeni tjeshtë zëgonisht të mirë, ju përshëndes nga zemra, me detë të të qalla me pëzoti fuqit, ju bajmë këra, nuk fohëm me ju, sepse na kënim shtetë, seriosisht dhe bashkoj qëllimisht me pronën tonë. Sa hajdut i pa hajdut, u kuqimen e në rohë, zakonin nuk e lisho. Falem derit.